Superliga Shqiptare luan sot javën e 33 të saj, ku për të utën kalendari rezervon një sfidë të vështirë, teksa do të udhtojnë drejt Korçës për të përballur me Skënderbeun Vendas, skuadër e cila kryeson e vetme kampionatin. Skënderbeu dhe Teuta vijnë në këtë përballje me objektiva krejtësisht të kundërta. Skënderbeu për të konsoliduar pozitat kryesuese drejt titullit kampion, ndërsa Teuta për të siguruar matematikisht mbijetesën në Superligë. Për para nisjes drejt Korçës, dursakët zhvilluan një seancë të lehtë stërvitore në stadiumin Niko Dovana në ndrejtimin e trajnerit Begeja, ku gjithçka në këtë seancë ishte përqendruar në aspektin taktik të lojës për të saktësuar edhe modulin e saj që djemë të detit do të aplikojnë kundër Skënderbeut. Julian Brahja, një nga pikat më të forta në mbrojtjen e Teutës, ndonë se është koshient për vështirësinë që paraqet kjo sfidë, shprehet se Teuta shkon mjaft e mobilizuar në Korçë e do të bëjë më të mirën e saj kundër Skënderbeut. Normalisht kampionati është drejt fundit, tani janë dhe 4 javë decisive, për ne janë 4 finale. Kështu si ka situata, domthonë ne se kishim parashikuar që do vinte situata e tillë. Duke marrë parasysh kalendarin që ka firë dhe kalendarin që kemi ne flas. Por ne këto 4 javë domthonë siç e thash do bëjmë më të mirën duke filluar që ndeshim me Korçën. Pa dhurit fare kuksin e kemi Korçën një herë, do mendojmë që unë them që në Korçë gjithmonë Teuta ka bërë ndeshje të mira. Do bëjmë pa mundet të patën të marrim një rezultat pozitiv. Mos të humbim. Si është situata në skuadrën? Them të drejtën, situata nuk ka qenë e mirë, domthonë sas për këtë ndeshje, por duke parë rezultatin që morëm edhe me Partizanin që për mua nuk ishte i drejtë. Unë them barazimi ishte i drejtë, duke parë ndeshjen e rastit që ne kishim dhe Partizani kishte. Po ne do të gjithë çunat atë ndeshje e lam pas krava, tash do të bëjmë zbetin ndeshjes rrallës, që është ndeshje me Korçën. Para se Korça ka ekipën, është lëm thjesht ekstremin vend i parë me vendin e tretë nga fundi. Po ne do bëjmë më të mirë, në fund fare ne s'kemi çfarë humbim. Lidhur me mundësitë që Teuta ka për të siguruar mbijetesën në Superligë përpara përballjes direkte me Apolonin, Brahja u shpreh. Tani duke parë thashë një herë kalendarin, ndoshta ne kalendari më shumë favorizon në Fierin, sepse në javën tjetër luajmë me Korçën, presim Kuksin. Por ne do mundohemi që mos ta lëmë për ndeshjen me Fierin. Këto dy ndeshje ne do japim maksimum që të marrim pikë. Mos dalim pa humbje në Korçë dhe pastaj marrim ndeshjen e radhës që është Kuksi që do bëjmë maksimum që mund të marrim edhe 3 pikë. Edhe skuadra e Apolonis, rivale drejt për drejtë e Teutës në përpjekjet për mbijetesë në Superligë, ka një sfidë tepër të vështirë, pasi do të luftojë drejt Kuksit për të përballur me skuadrën vendase, e cila ende shpreson tek titulli kampion. Ndërkohë, sfida më e rëndësishme e kësaj jave është ajo që do të luajë të hënën në mbrëmje, në stadiumin kombëtar Qemal Stafa, mes Partizanit dhe Tiranës. Sfidë kjo që do të jetë përcaktuese për kreun e renditjes.